Ka qenë edhe një vendim shumë i lehtë. Kërkesa dhe insistimi im ka qenë që komuna të përfshijë në të gjitha diskutimet dhe planifikimet edhe përfaqësuesit e këshillit të prindërve, përfaqësuesit e shkollave përveçse komunën në mënyrë që me kohë të ndohen të gjitha informatat, të bëhen pjesë e planifikimit. Mendoj se nuk ka qenë edhe një vendim shumë i lehtë për shkak se Gjevde Doda tashmë është një shkollë e cila e ka një identitet të vetin. Furnizimi me tekste shkollore, mjete mësimore ka shkuar shumë mirë deri më tani, me aq sa ne kemi informata. Nga sot gjatë gjithë javës, kolegën nga ministria dhe inspektor do t'jenë në vizita në secilën prej komunave, por edhe këtu vlen të përmendet që nga asnjë komunë nuk kemi asnjë shkresë për ndonjë shqetësim që mund të kemi pasur. Kërkesat individuale që janë paraqitur nga prindërit ose kujdestarët ligjor të fëmijëve në rast të ndonjë sfide me rastin e aplikimit janë adresuar nga kolegët e ministrit.